Ju përshëndesim të nderuar spektator nga stadiumi Todor Proevski në Shkup, këtu ku do të zhvillohet ndeshja e kthimit e çerek finales së Kupës së Maqedonisë së Veriut, Rabotnički përball Shkëndijës së Tetovës. Njëri Nes Gjoka, gjithsesi duke dashur që të menaxhoj forcat për ndeshjet e radhës, Bekim Rexhepi në port nga djathta në të majtë me Gjit Neziri që bart sot edhe shiritin e kapitenit. Kapiteni Pardesës, kapiteni, pra Besart Ibrahimi dhe Mevlan Murati janë në pankin. Ka nisur ndeshja me Shkëndijën që nisë para nga qendra. Luajm sot me fanellat të garniturën e dytë, pra të bardha. Tani militon në krahun e djathtë edhe Mtej. Bukur kjo lëvizje me trimin e djathtë jashtë me ky top për Ahmedin edhe Mtej. Ai nuk godet. Nuk godet mbase ka pretenduar me faul Merxhani jashtë. Por lojtarët besoj gjithçka është okay. Petkovski, bukur pre të Rexhepi. Por rritet e dal nga dal dhe që ka dhe karjetë ndërkombëtare. Të shojmë Nafiu, avanson për para Valmir Nafiu. Kjo e djathtë që blokot, jo ka... Jo, do ketë karton të verdhë. Karton të verdhë për Valmir Nafiu, nuk bëri goditje, nuk nxori këndore. Maksimumi që bëri ishte ky karton i verdhë. Për të treguar dhe dëshmuar se meriton më shumë. Hapet lojë tek Nafiu, e pranon bukur ai. Ky top drejt Samir Fazli dhe jashtë. Është këndore. Valon Ahmedi, harkimi i tij në zonë dhe Krivak jashtë. Ka kaluar këtë top dhe nuk ka zgjë. Është fundore. Minuta 32 e takimit. 0-0 mundësi për të rrezikuar. Ahmedi harkon në zonë i gjatë dhe nuk ka problem për Jankov. Alimi. Shumë rezervuar skuadra vendase. Bukur këto për Zenullajin, hapet loja tek Zia Mirxhani, kthehet këto për Nafiun dhe kemi 1-0, minuta 37, e qonë në rjet Valmir Nafiu. Ka faul për tanët, moment për të parë për sëritjen, ja ku kemi për mrekulli. Vërtet e ka quar në cepin e portës Valmir Nafiu, mënyra me bukur për gjetur golin e parë, 6 ndeshje në kampionat, këtë sezon i ka munguar goli Valmir Nafiu. Bukur kalojmë tej, edhe më tej të shkojmë, mundësi për të majtën e Ahmedit, kjo e majtë jashtë. Zenullajin djek mirë aty, të shkojmë kjo arkimi gjatë, është jashtë dhe këtu përfundon gjithë shka në pjesën e parë, Vasco Mavrov mbyll. Pjesën e parë të sfidës, Rabotnički Shkëndija, rezultate 0-1 nga minuta 38, autori golit Valmir Nafiu. Mundësi për dalë për para me mbrojtjen e majtë, Zia Mirxhani, ka ardhur... Sezonin e kaluar nga Struga Trelu, Mirxhani, edhe më të Mirxhani kërkon të Alimi, ky top i plasuar, shtyllë dhe nuk ka gol. Në shtyllën e Jankovit, ja dhe njërë momenti, nuk arin aty Fazli, kam përshqipje. Me të topi përvendasit me Herrerën, ka dy letarë të Shkëndijës për toke dhe të shikojmë, shumë situatë rrezikshme, kjo goditje jashtë. Tani ka bërë tre zënësirë, të shojë Malimi, ka mbyllur këndin, djathtë e ti, shkon në këndorë, rizikon të luaj më pak, të shojmë kjo arkim, kërkohet Fazli, do ta kthej për Radeski, nuk arim të shënojmë, mbetim në zulme, nuk ka gol, jashtë. Jemi futur shumë në zonë, tani këtë top, Dina Lomerovic dhe nuk ka gol, për mrekulli pret Bekim Rexhepi. Neziri, bukur e nëzire, kemi për para me këtë pasim drejt Valon Ahmedit, avansojmë për para të shojmë Ahmedi, një levizje bukur edhe te Ahmedit, këthe topi dhe nuk ka gol, pret për mrekulli Jankov. Levizje bukur Ahmedit, nuk e ari. Bashkan gjithet në sunim edhe Valon Ahmedi, edhe një levizje bukur e Alimi, e blokuar këtën tim, Omari Meri dhe është pozicion jashtë loje. Minuta 68. Ka ndalë vendasit për para. Ka penalti. Ka penalti. Stefan Jeftoski për balë. Bekim Rexhepi të shkojmë. Cili të jetë më i sukseshëm. Jeftoski dhe bën në rjet. Ekzekuton si duhet. 1-1. Barazot gjithë shka. Ashtu si në të tof. Edhe këtu 1-1. Komplikojnë gjërat për kualifikim. Besart Ibrahimin. Me njerë... Top për kapitenin të shojmë tej. Bukur! Çfar klasi! Besart Ibrahimi! Kur pritnim asist, shikojmë
me shumë klasë vendos të paraboloj Jankovin, i bën një matje gratis për lartësinë e tij dhe spektakolar vërtet për ta shikuar dhe shijuar. Merr topin Arbizën e Llaj, bukur ai. Ibrahimi. Edhe një asist për të dhe nuk ka gol. I pa fatal da Neto. Ai gol të kap dëshira për ta parë dhe për ta riparë. Ibrahimi edhe më tej të shojmë edhe një tentim kësaj radhe Jankov. Ja mundsi për Herrerën. Minuta e 79. 79, një simbolik me vitin e formimit të Shkëndijës. Herrera, kjo majtë që ndrore prit pa problem Bekim Rexhepi. Vetëm të ekzekutojmë këtë këndore, më pas shohim edhe rezultatet në ndeshjet tjera. Këto për Arment Alimi nuk gjen portën. Mund të fitoj transfertin me Shkupin 3-2. Të shohim këtë goditje, nuk rrezikon Rexhepi, e largon pin, por ja është pranë eliminimit. Edhe më tej të shohim në vendasjet mbetën në sulm. Kjo goditje ka gol. Ka gol për vendasit. Ka përfunduar në rjet minuta 84. E merr bukur me gjoks. Top për Besart Ibrahimin. Lëvizje bukur e ti, Ibrahimi. Kjo e majt kontrollohet nga Janko. Top jashtë dhe na shpëton Bekim Rexhepi, mrekullisht. Super Rexhepi. Herrera. Topi gjatë drejt numrit 23, por mbulon bukur aty Omar Imeri. Alomerovic jashtë. Minuta e 90 të shohim Herrera në murin e gjallë. I bllokuar dhe kush është lojtari që është i shtrirë. Mbyrën llogarit, ka përfunduar gjithçka në Todor Proevski. Rabotnički Shkëndija 2-2. Jemi në gjysmëfinalet të Kupës së Maqedonisë. Kemi shënuar dy herë me Valmir Nafiun dhe me atë super gol të Besart Ibrahimit. Kemi pranuar dy gola, por në tërsi jemi sigurisht me rezultat përgjithshëm 3-3, por me dy gola të shënuar si mysafir, pikrisht armën që pretendon të ta shfrytëzoj skuadra vendase, në fund të rezulton me fat për Shkëndijën që kryen me sukses këtë mision këtu në stadiumin Todor Proevski në Shkup, dhe më pas nesër vetëm mund të presim se cili do të jetë rivali për në fazën gjysmëfinale. Vazhdojmë garat në Kupën e Maqedonisë dhe vazhdojmë sigurisht tashmë të mendojmë për sfidën e radhës. Në fundjavë jemi mysafir të skuadrës së Burecit në kampionat.